Pas protestave të ashpra në Greqi, ku fermerët kërkojnë ndihmë dhe mbështetje ndaj rritjes së kostove të prodhimit dhe taksave, revolta ka shpërthyer edhe në Francë, të herë për një arsye tjetër, ekzekutimi masiv i gjedhve për shkak të një epidemie virale që ka alarmuar autoritetet dhe ka zemëruar thellësisht komunitetin bujqësor. Në jug perëndim të Francës, fermerët dolën në rrugë, bllokuan autostrada me traktor dhe i vun flakën dengjeve me kafshë dhe gomave për të protestuar kundër vendimit të autoriteteve për eliminimin e të gjithë tufave ku shfaqet qoftë edhe një rast i sëmundjes së dhermës së lëkurës tek gjedhët. Sipas gazetës Le Monde, përplasjet më të ashpra ndodhen në Limoges, ku fermerët hodhën plenë në ndërtesat e administratës publike dhe mbi makinat e policisë, ndërsa të premten në fshatin Le Bordeaux-sur-Arize, pranë kufirit me Spanjën, veterinerët e qeverisë eliminuan një tufë me mbi 200 lop. Pasi u zbulua një rast i vetëm me sëmundjen, policia u detyrua të shoqërojë ekipet përmes rezistencës së dhunshme të fermerëve. Protestat kulmuan të shtunën me bllokimin e afro 150 kilometrave të autostradës A64 mes qyteteve Bayonne dhe Tarbes. Organizatat sindikale bujqësore e kanë quajtur këtë qasje të qeverisë çmenduri të pastër dhe paralajmërojnë bllokime në të gjithë Francën në ditët në vijim.